Unë pi shoh këtë punë shumë, shumë pi ni vetin keq si vallaj, ma keq më veç me dek. Për mo i myd, se na i kena pas dëshmitarët e fort amerikan. Thaçi u kon i urtë, djalë i mirë, edhe gjithë ka mësu mirë. Ishalla e ndryshojnë menën se në kufë qashtu, ma zo ma keq për neve, për ata, për krejt, për krejt shqiptarinë, se marri ju qoftë atyne, se këta janë konë çlirimtarë, këta nuk jonë si kanë vra gjenë, po këta janë konë çlirimtarë të Kosovës e të familjes e krejt, e po ka ndryshu krejt puna, qyre, vallahi, Qaj Evropa e moçme është se i ka da tokën shqiptare në 6-7 vene, qaj është edhe sot me Serbi. E fort pi nim veten si të mërzitshëm, pi nim veten ishalla mër Zot, na vinë e na lirohen tonat a pa marrë parasysh, shka janë ato, ishalla na vinë shnosh e mirë n'shpia të veta, se padrejtësi e madhe, vallahi, padrejtësi e madhe. Na s'jena shku në Kraljevë, as s'jena shku në Beograd, se pej Nishi e Novi Pazari këto janë konë toka shqiptare. E këta bajagi, edhe këta tonë po ja nimojnë ka pak Zoti i maroftë tonë, mos e lashtë pa i maru, kush fol keq, për UÇK-në, Zoti i maroftë. Se UÇK-ja e kanë çliru këtë ven me krejt, edhe, edhe thmije, gra, pleqe, trina, tonë këna hiq, Po UÇK-ja janë konë kryesor e marrë me fol për vëlla t'vet e për pa marrë parasysh a shqiptar, po marrë me fol për ma zo ma keq për neve, me ja nimu shkoft, me ja nimu shkoft. E mu po m'doket se Ishalla mër Zot e ndryshojnë menën e ishalla Zoti mas pari ju nimon atyne e Amerika e na çliron ata ata çlirimtar tonë. Unë jem konë tri herë në gjykatë. Një herë jem konë me Sllobodan Kasapin si në Kroaci, në Slloveni, në Bosnë ka bo kërditë në në Kosovë. Në 2002-ën me të 14 qershor. Tërshë masanej më kanë thirrë me Millotinoviqin me 8 qershor. 2006-ën. Tani masanej në fund kanë thirrë me Vlasimir Gjorgjeviqin Edhe aty u kom duket ai 10 qershor, s'di gjo veç tri herë jam konë Hagë. Unë pi shoh këtë punë shumë, shumë pi ni vetin keq si vallaj, ma keq më veç me dek. Po ishalla mër Zot, ndryshon situata, ishalla ata si po na mbrojnë advokat ata tjertë, edhe qyre, për mo i myd, Se na i kena pas dëshmitarët e fort amerikan. Une jam konë me Vesni Clark në 2002-ën, kena pi sukë aty mrena i në zatet, edhe tha, a po ma sërë emnin Thaçi, thash po, edhe neve na murën policia na qunë, ata ka nejtë ditë, gjithë ditën të nesrit natje, Jena shku, ku jena shku, atë ishin konë mrena, hala, e dulën, tha, çka po den me pi, tha, vallaj, Coca-Cola, na s'dishëm, a din. Edhe nese po bojmë llaf, tha, qa ki Hashimin kushëri, tha, kushëri, tha, djali mirë, tha, vallaj, djali mirë u konë, tha se kushëri që të të ngatë me thmi tonë e ene krejt, tha se të një pesë ju shku Zvicër, marrë rrallë, këmë po, Tha, qysh na ka thonë, tha na ka dalë, tha faleminderit, thash faleminderit për teje, e ata kanë folë mirë, tash qyre, me i dënu këta, edhe NATO, edhe Amerika, krejt, po, po shtrëhet, po, po, po dënohet, thuja. Thaçi u kon i urtë, djalë i mirë, edhe gjithë ka mësu mirë, këtu në Turiqes ma s'pari, pej Turiqes që u shku në Skenderaj, edhe në Skenderaj e ka kry shkollën, dhetën, a qysh pe bjen tani u shku në Prishtinë, në fakultet, veç u kon shumë djalë i urtë, kur me thmi tonë qëtu nuk ka bo vaki se veç kanë folë mirë, vike si thmi kësaj dhe shkojshin bashkë, vishin bashkë, bilum hangshin edhe bukë sa di kana, në koftë si ka drejtësi në botë, mas pari ishalla Zoti e din, për moj mytë se ata kanë m'u lshu të gjithë, se janë të pafajshëm, nuk janë kriminela, nuk janë vrasje, po ata, ata janë, ata janë djemt ma të mirë si ka pos Kosova deri që tash, e hallkët dhe thujnë çka duan, Po atyne i qoftë marri, çka flasin, për vete e kanë gjithkush, e kallzo karakterin e vet, e kallzo familjen e vet kush është. Qështu? Me, me 17-ën, unë du më shku, kësmet jam plak, po du më shku, zhagas du më shku e me dalë aty.